Kryetari i Bashkisë së Pogradecit Ilir Xhakolli, i shoqëruar edhe nga kabineti i tij, kanë vjuar me dëgjesat publike sa i përket buxhetit të vitit 2020. Çrava ishte ndalesa e radhës ku kryebashkiaku ju bëri me dije banorëve njësër projektesh që janë parashikuar për fshatrat e kësaj njësie, ashtu siç u njoh edhe me kërkesat emergjente që kanë këta banorë. Xhakolli tha për banorët se do të parashikohet edhe fondi i nevojshëm për regjistrimin fillestar të tokave në Blac. Buxheti bëhet për ju, kështu që skemi pse e bëjmë në zyrt. Bëhet diskutojmë këtu me ju, ato mundësi që kemi, shvejmë ato me emergjensë që ka shqyrë kjo njësi administrative. Unë kam edhe të ardhër që jetë kjo njësi administrative për bashkin, e sigurisht që ato patjetër që do rikthejmë po këti komuniteti. Po nuk besoj që me ato të ardhër që më ledhim ne mund të besojnë ato kërkesa që ka komuniteti, po patjetër ne kemi atë projektin tonë edhe premtimin tonë që kemi bërë gjatë fushatës, kështu që unë jam sot këtu me ju, me përfaqësuesit e çdo fushati të sot, me kryetarët e fushateve po edhe më gjerë, për të dhënë mendimin e tyre për ato që kanë shqetësime që kanë në fushatin e tyre, po edhe në përgjegjësi në administrativ. Konsultimi publik vijoi edhe në njësi ndardhas, ku kërkesat kryesore lidheshin me infrastrukturën rrugore, kanalet e ujrave të zeza, problematikat e kullotave e të tjerë.